Dhe adin e qëfar, pikrisht në mëngjezin e 24 shtatorit, ata terroristët kriminele të sërbë të Milan Radojqicit shkojnë edhe fshihen në manastir ortodox. E aty, krejt rasisht edhe 20 pelegrin nga në Visoni. Bashat dit. Këshin që lua të ju. E tak, unë po ju tregoj, që kam ka shkuar mendja në qëto orë të hershme të mëngjezit. Sarajeva, 1 mars 1992. Me 1 mars 1992, në një dosë në Sarajevë, e kanë vrarë një prift ortodoks sërb. Edhe ka fillu lufta në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ka pasur gjenocidi, e deri kur bëhet ndarja e brendshme me Republikën Sërbe në marrëveshjen e Daytonës. Mas disa muajve, u morë vesh, që ai prift ortodoks veç ish plagos, nuk e këshin vrarë, po luftën s'kish kush që nëllë mo. Pra, edhe këtu, unë besoj që ata kanë përgatitur një kurth për neve. Para më ndonjë si kur policia e Kosovës të kishtë shku të bëbo bastisje në manastirën të doks dhe aty dikush do t'i kundërvihej me armë, do të vritëshin civil, ndoshta edhe ndonjë pelegrin ose fetar tjetër, dhe me plumbat e policisë të Kosovës që e bëjnë manastirën ortodoks shekullit 14, në verit Kosovës të duket si djathë i Zvistran, na i kishin mush mediat përëndimore. Prej Le Monde e Figaro e në Frankfurt e Alemanin Zeitung e New York Times të Afton Post të në këtu, edhe këtë kishe folë mas me. Këtë kishe folë, se kishe folë fotografia për ty. Po na kemi arrit me dojnë fitim tërë me perimeter të jashtëm rrotull manastire. Dhe në anën tjetër, kur thi dytë, ka qenë një më pak i rrezikësh. Policët tonë, 9 prej tyre, kur kanë rënë prit në bombës të zveçonit, kanë pasë shumë më pak armatim se sa ata mbi 80 kriminelësa. Dhe në asë situate, njëri ju t'i shkon me mbja me dërgu ushtrinë. Mirë po, po të shkon të forca e sigurisë Kosovës, me urdhër prej meje, me kalu lumin ibrë, pa morë lejën e natës, se një parardhës i imi në qeveri, para 11 vjetëve, u zotu një anëshëm, që ushtria jo se kalon ibrin, atëhere pasuje do të ishin katastrofale. Unë shumë kolaj e marrë me mend, që ushtria e Sërbis, atëhere në kryet të tyre ka qenë Mojsilovici, nuk e di është ende, generali Sërb, do t'i thoshte këforit, ose nali shqiptarët një ibr, ose pohim na. Po qëfar ka ndu? 7 policë shqiptarë, kanë luftu në bi një orë me bi 80 paramilitarë sërbë, edhe nuk kanë leju trupja Frimbunjakut, edhe polici tjetëri plagosë në Elban Rashiti, me ra në duart e kriminelve sërbë. Pas një ore, kur ka ardhësia speciale, kriminalet sërbë nuk kanë pasë më kur farë shanse, po kanë ikë malit të atë pjetë, edhe i kanë lanë edhe të vranë dhe të plagosëve të tyre. A dini pse? Pse dhe nuk kanë qenë as patriota sërbë, me një kuptim. Me gjatë pa pranushëm fjallës, më duhet të themë për shak të situatës atje. Ata kanë qenë mercenarë. E mercenarët kur nuk i shkru në kontratë, që nëse e bjen trupin e pajetë, ose shokun tënë të plagosur i kje dhe qka që pare të bënu, saj nuk e mërë. Prandaj, bëhet fjallë për mercenar, për kriminel ordiner, të cilët mundohen të amarin petkun e patriotizmin në Sërbi, por kanë gjithë në bështetit të presidenti Sërbis, i cili edhe ju fronë strehim edhe financim. Por, ata më në Kosovë, as kanë vend edhe as nuk mund t'ja dalin nëse jam sujë. Pra, tri, jo vetën krime, po dhe gabime kardinale, i ka bo Beogradi zyrtar në këto 2 vjetë e fundit. Spare ata kanë besu që kur t'japin tërheqin veri, implodon sistemi. Bohet kaos, anarki, edhe bohet një farloj zone e unimikut në verit Kosovës.
A e moni mend kur thëshin, qka po bënd qeveria e Kosovës në feri, dojnë me bo Republikën e Këforit. A këtu, patë njës do farë fjallësh Republika e Këforit. Pse Republika e Këforit u konë Republika e Kosovës? Pse Republika e Këforit? Pra, lënë të tyre ka qenë, kaos, anarki, me tregu që kjo qeveri së mundët me qeveris vendin, du të me orë dikush tjetër me qeveris këtë vend, nështë të najkush edhe që beson shkëmbim territorial, ose në i farë shkëmbimi, që farë dhe qofte. Edhe pas kësoj anarkije, edhe këti kaosi, duhet unë miku me marë verion, qashtu që shka qenë komplet Kosova para shpallis pasnis. Ka dështu. Përveç se është krim, është edhe gabim. Pastaj, ne bëm udhëzimin administrativ për nenin 72 të ligjit për veçeverisë lokale, që shmujnë ata minru 4 kryetarët në veritë Kosovës. Me i mledhë 20% në nëshkrimeve të trupit elektoral si peticion, edhe masaj du të me 50% plus ne. Në nëshkrimet i mledhën, se e ponë që i kanë 20%, po kur e ponë që si kanë 50%, i bëjë këtu në zilje. E ota është normalisht që 4 kryetarët janë atje, lëzim hetemi është atje. Qëllimi, qëndrimi ynë, që kryetari kur zgjedhet, edhe nëse e ka legitimitetin e vakët nga dalja e ultim zgjedhje, duhet të shkojnë në zyre, se kujt i jes rroga dhe të me shku në zyre, ka qenë i drejtë. Pra neve në kanë gjyku, në kanë kritiku, në kanë kundërshtu, po ka dalje drejtë. Para me ndoni, po mos të kishim këta kryetara të, ose të kishim bo kompromise, që ka na kishë ndohë masnej me Banskën në shtatorë. Ky qëndrimi yni i drejt, parimor, por edhe i leqëshëm, jo veç për nga dobia, por edhe për nga normativiteti, ka dëshmuar që kemi marë vendim të drejt. Dhe, si kur kjo të mos mjaftonte, tash ata, përveç që po e shkelin marrëveshjen bazike, përveç që kanë dërgu letër në bashkimin e Europian ku thonë se nuk e respektojnë integritetin territorial të Kosovës, në të njëjtën kohë po bojnë gabime me ligjet qeverisë që kinë shtë Kosova në qenë ka një farë zone sociale. Pra, krimet e tyre janë njëkosisht edhe gabimet e tyre. është një diplomat francez i fundit shekullit 18 edhe fillimit shekullit 19. Ka qenë të gjithë sundus të asoj kohë, prej Luigi 16, të revolucioni francez, të Napoleon Bonaparte, të Bourbonët, e drejtë Filipi i parë, Charles Maurice de Talleyrand, a i thëtë, është edhe ma keqë se krim, për diqka. është edhe ma keqë se krim. është gabim. A i thëtë në mënyrë pak ironike, it's worse than a crime, it's a mistake. E tash, për këto gabime të Serbisë, pëse ne paku Kosova. Pra përveç që në krimë ndaj neve, e ne kërkojmë drejtësi, dorëzimin e Radojqiqit, janë edhe gabime politike. Pa për gabime politike të Serbisë, nuk ka pëse paku Kosova. Qeveria Republikës Kosovës, me mu si kryeministër, është ekzekutivi i parë në Kosovë, që konsideron që bashkë kur gjë, asë njëherë nuk i kemi borë të Serbisë. A janë e në kërkojmë.